Holland Golden Eagle atë, fry dikush. Oh, okay. Do me thonë, që shmet me Luizin kur dul, a kontaktut me ta? Aktualisht, sa është vlera Golden Eagle si kompanin treg? Kena ardhë te Villa Palushi, po thërke, nuk ishë restorant, po pronori Golden Eagle e ka organizu një nej private para karnevalit që ko mu mojt premten edhe qëtunën. Unë e vullneti së mojtë me i rezistu kamerës, u tashtë me marë kamerën, ata në thërën privatisht me nejt, po pa kamerë su vike. Përshëndetje, si jene, a jeni mirë? Veç me, po, në kam ftu, pa i ndire. Na besoj ko gjallet, shumë mirë. Okej, brendi më i mirë në i herë, okej, të shkojmë. Ej, qëto në una. A vullnet? Vullnet, te bujna ma shpejt qëto dhe pasku mu knaq, po mdo vët pje sa dush, shonka sa dush, hajde knej. Kong, se jene. Opa, okej. Hajde knej. Vaj, uuuu. Qka bu na marën? Ej, u kallën Golden Eagle-at, fry dikush. O, rëzik? Jo, po shkon tushi. Okej. S'po jëm shumë i sigur qka bune, po mbëlqej qka bune. Ej. Qysh që kjo është krejt shalqi do me gona? Pun dore, me fëjtë. A është që to ja kini në gjitë, është? Ja, e gdhen me me dore. E gdhen dore shalqini, o? Ua, sa ori hupen to me maru? Diku ofre u. A, nice. A është për mu hongër, apo a veç mu? Veç mu dore. E kësha hongër. Ja të gjerë, shka që joni do është du. Okej. Sonte janë njerëz më të mirë këtu, njerëz dhe aktorët të cilët për dy ditë të ta bëjnë festën e... A thuam për men mu mëre si misafiri veçantë, kisha posë qëfë? Njerëzën të lumëtër janë ato që arrinë të tjere të bëjnë të njënë mirë. A vedenë, veç asë të bëmdolinë, ja ku mi jabë një 6-7 sekunda njerë e shansë, ve... Kuzhina krejzi, po do gëtë si me konë pa restorante. Po kjo nuk ka kur farë funksioni komercial, do me thonë është veç për ahengje familjare. Mësështë... Wow, okej, s'kara, me nëzis po pres, me ongër pak. Si jeni? A jeni mirë? A jeni mirë. Qka puna marë njësët? Mishin e barë dhe du, po jo shumë, nej sen të koqa, ko, nej mish të koqa, nej. Okej, ku po hinë atash, ku shina po dohet. Përshëndetje, si jene, a jeni mirë. Këto, ku shina? Po, ku shina. Okej. Gjithë qka që 5 vjetë e fundit, dhe më nukon shpi e thjesht, edhe ka artë ndryshu. Gjitha vjetë të rritë, të shtu një thjesht, të shtu një thjesht. Tash po shkojna te oda. Po, së di, në kam betër. Oooo, okej. Do me thonë... Ma shumë nostalgji është. Luizin këto, a? Zotin Shacer? E kini bo me... Okej. Tim duket të përbon një nëzonë, se nuk jam bashkë sigur të nëzonë se suareke, se peqarit. Duket. Për ndryshe... Që shmet me Luizin kur dul, a kontaktut me ta? Kemi kontaktu, për thamë kështu, privatisht para kamerës. Okej. Do me thonë, e kemi dhonë një shpërblim, po ma te për s'kemi pos mundësi, përshkak se ka një marveshe kërën me Top Channel-in dhe aje menagjën. A kena me po Luizin e për reklama të Golden Eagle? Duket pakten këtë vit jo, pasaj të qofi. Në të ardhmen ka gjotë? Gjithë shka është e mundshme, po për këtë vit ka bo marveshe më duket me një kompani tjetër, që është këtë legjitime. Normal. Ne dëshira jo në sigurisht u konë me bo marveshe, po është që është tje. Definitivisht, Luize... Po dhe veleqe Luize nuk është shumë i vogël për ju, e fakt. Që një mujë nuk rësë këmë një ma Luize, të full. E vërtit, po qëre, ta është i Big Brotheri e ko Abeden, e ko qa 3-4 mujës. A sakrifiku shumë për to, nuk javë një që nuk ka. E vërtit. Po, jo, nuk ka njërës dvegjën këtë bot, ashtë pak. Normalisht, normalisht. Qëre, a pe kopë që të po mje valë të Luizet, do me thonë,
në villën e Golden Eaglet. E gjatëm edhe këtë qysh me qujtë këtë vepër arte në od. E, po më duhet këtë gjaj interesant. A vullnet? Me qka është e bu me mëre? Nuk e di. A, e qëndis të këka me vonic. E, me vonic po më duhet, a? Man, është një vojzë fondaj. Fondaj. Ku janë kapuqjat e shqiptarëve të jugut. Okej. Okay. Se kemi ato. Ajde, okej. Okay. Hopa. Për ndryshe, zote Palushi ma ka jep mu vidën e parë në nacionale që i ka thyë ketë rekordet e mëndshme, i ka bunë 1 milion shikime njerëzve. Do me thonë, gjithaj dyti, i bje gjithaj dyti Kosovar. Edhe po foli veç për Facebook. Në TikTok sa herë u bo share, këtë jetëri me këngja. Nuk jem të thonë, nuk jem të këngja, po... Po... është lamur, është okay. Disë i shikarve. Okej. Okay. Ashtu si që është. Zakonisht në përoda, keç nashta me thonë, po njëm 95, gjeneratum lejohet, më kuptën i pak, nuk më rrijet shumë, po në qëtot, pas ka shumë detaje, ti për interesante që si kumë po. Me folë para këtyre njerëzve të më dhej. Po. Kush është personi maj, s'po di nashta ma autoritativ me thonë shumë e vrasht, po maj rëndësi shumë nashta që je ke pos, kush ka bokë në këtot? Këtu, Halil Kastrati. Okej. Okay. Ramush Haradinaj. Disa prej ministra, ministri fundit i forcave, ministri mbrojtjes, Meha. Mm-hmm. Kanë qenë, kush ka qenë tjetër kush? Deputet Enver Hoxhaj. Qëtu deputet kryesisht. Aktualisht, so është vlera Golden Eagle si kompanin treg? A i kini bu qëto matje? Jo, nuk kemi në matje, po... Ato e din mas mirë të qytetartë, sidomos ato që e konsumojnë. Ato e okay. Pyti ato, ato e din qëfar vlerë i japin Golden Eagle.